Javët e fundit po punohet për rikonstruksionin e markatës, e cila ndodhet në lagjën numër 12 në rrugën Abas Çelkupa të qytetit. Pjesa shtese kësaj hapësire, ngjitur me sipërfaqen ku po kryen punimet aktualisht, vazhdon të jetë funksionale. Ndërsa zhurmat dhe pluhuri shoqërojnë çdo ditë jo vetëm tregtarët e mbetur, por edhe konsumatorët. Megjithse në fillim kozgjatja e këtij rikonstruksioni u përcaktua nga kryebashkiakja në detyrë si 4 mujore, as vetë bashkia Durrës tashmë nuk është e qartë se kur do të përfundojnë punimet. Më herët transferimi i tregtarëve të perimeve dhe frutave në lagje numër 18 u shoqërua me protesta. Kërkesat e tregtarëve nuk gjetën mbështetjen e autoritetit vendor. Ndërkohë, për shkak të mungesës së kushteve, tregtarët e kanë braktisur fushën e improvisuar si treg në lagje numër 18. Situata e krijuar nga një ramë, por edhe vendimi për mos lejimin e tregtarëve në rrugë nga ana tjetër, kanë shumëfishuar çmimet e perimeve dhe frutave, edhe në rastet kur ato janë të stinës. Tashmë të pakënaqurit nuk janë vetëm tregtarët, por edhe konsumatorët, të cilët, në pamundësi për t'i blerë, kanë më pak produkte në tryezat e tyre.